Në çelje të sesionit të ri parlamentar, kreu i shtetit i kujton deputetëve se integrimi evropian është një nga çështjet më të rëndësishme ku duhet të përqendrohet vëmendja dhe puna e politikës. Kuvendi duhet i përqendrojë përpjekjet e tij legjislative në objektivin ton kryesor kombëtar, antarësimin në Bashkimin Evropian. Kjo kërkon përmbushje në kohë të masave ligjore të përfshira në planin kombëtar të integrimit evropian. Mesazhi i presidentit Begaj thekson edhe luftën ndaj krimit e korrupsionit si një çështje që ka logjik të drejtpërdrejtë me integrimin e vendit dhe rol të padiskutueshëm i njëhe dhe kuvendit të Shqipërisë. Parlamenti duhet të mbështesë plotësisht reformën në drejtësi, institucionet tona të drejtësisë dhe agjensitë e zbatimit të ligjit, duke forcuar kapacitetet e tyre financiare, njerëzore dhe infrastrukturore. Inkurajoi kuvendin të promovojë politikën antikrimit dhe antikorrupsionit si një përballje reale me një të keqe që duhet ta luftojmë në çdo nivel, çdo fushë të këtij fenomeni, gërryes për ekonominë dhe kërcënues për demokracinë. Në prag të zgjedhjeve parlamentare të pranverës ardhshme, presidenti Begaj cilëson të rëndësishme votën e diasporës, ndaj kërkon edhe angazhimin e kuvendit. Plotësimi i kuadrit ligjor për mundësimin e votës së diasporës në zgjedhjet e ardhshme është një gur kilometrik dhe dëshmi e vullnetit dhe përgjegjësisë sonë të përbashkët. Ndërsa parlamenti ka qenë arem për plasjesh dhe kaosit të shkaktuar nga opozita në shumë seanca të sesionit të kaluar, në mesazhin e tij në prag të sesionit të ri, presidenti apelon për dialog politik. Çështja e dialogut politik në vend dhe në këtë hapësirë të shenjtë të demokracisë duhet të mbetet prioritet. Duhet këtu, në këtë kuvend, të ngjizet e të lulëzoj, si pasqyrë e rritjes sonë të përbashkët dialogu qytetar demokratik mes forcave politike, mendimeve e qëndrimeve të ndryshme. Kreu i shtetit thekson në mesazhin drejtuar deputetëve se imazhi dhe performanca parlamentare janë sa të dëshiruara, aq edhe të domosdoshme që kuvendi të jetë arena frymëzuese përballjes qytetare, ku zërat të ndryshëm të përfshihen në një dialog të frytshëm.